Nëse lini organizate se kombëve të bashkuara në New York, u zhvillua ceremonia e vendosjes e flamujve të antarve të rinë të këshillit e sigurimit të organizate se kombëve të bashkuara për vitin 2019. Antarë të rinë të këshillit e sigurimit me status 2-vjeçar janë Gjermania, Belgjika, Indonezia, Afrika e Jugut dhe Republika Dominikane, e cila edhe është kryesuese e këshillit e sigurimit për muajin janar. Te pranishëm në ceremoninë e vendosjes e flamujve ishin ambasadorët e antarëve të rinë, ndërsa Republikën Dominikane e përfaqësoi ministri i jashtëm Miguel Vargas, i cili e vlerësoi historik për vendin e tij të bërit antar i Këshillit të Sigurimit dhe një herit deklaroi se gjatë mandatit të antarit të Këshillit të Sigurimit, Republika Dominikane do të ketë në fokus të drejtat e njeriut, vatrat e krizës, lindjen e mesme e posaçërisht Amerikën Latine. Në raport me Kosovën, respektivisht njohjen e pavarësisë së Kosovës, përbërja e tanishme e Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara është mjaft e favorshme. 10 nga anëtarët e kanë njohur Kosovën shtet të pavarur, ndërsa 5 anëtarët e Këshillit të Sigurimit ende jo. Për Radio Televizionin 21 nga New Yorku, Halil Mula.